Doktor Sani Bajrami thot temperaturat e larta që mbretërojnë këto ditë ndikojnë negativisht në grup moshat të ndryshme, nga foshnjët deri në moshën e pleqëris. Mjeku po ashtu sugjeron prindërit se me çfarë t'i ushqejnë fëmijët e tyre gjatë kësaj periudhe të ndjeshme. Është shumë e rëndësishme përdorimi i lëndjeve në mas të mjaftueshme. Dhe më thanë, krijimi i rehidrimit të mjaftueshëm të fëmijëve. Marja e ujit të pastër është shumë e rëndësishme. Në më thëmë brenda 24 orëve, në më thëmë tek gjithëmit, duhet të jepen lëndje të mjaftueshme dhënja e ujit të pastër. Tjetër mas, në më thëmë për ushtjere është dhënja e frutave. Dhënja e frutave permanente, frutat gjithsesi duhet të jenë të pastruara mirë, të lara mirë, edhe të mbajtura në temperaturë të duhur. Rekomandimi i mjekut është se më të vegjelit nuk duhet të konsumojnë produkte që përmbajnë yndyrëra dhe produkte të qumshtit. Për të zbutur pasojat, të vetëdijshëm janë edhe prindrit. Zelençuk voqe, pojqe. Bëjmë perime që si gjojmë, pa. Me ushqime me më shumë lëngje. Pojqe avoshje, zelençuk, qajevi, voda, to. Bëjmë perime me gjeramat leta. Doktor Bajrami thot se për të parandaluar infektimet e mundshme tek fëmijët, për këtë kohë duhet të ndërmerren masa higjienike, pra pastrimi i çdoditshëm i trupit, pastrimi permanent i duarve, krijimi i një ambienti më të përshtatshëm të temperaturës optimale brenda 24 orëve. Koha më e përshtatshme kur fëmijët mund të luajnë apo të dalin jashtë është paradite deri në orën 12 dhe pasdite nga ora 17.